qa vokali ka. Bashkim Alibali Lian? Kozma Dushi Indis. Mirë se erdhët, mirë se na gjetët, mirë se ju gjetëm etj etj. Mirë se të gjetëm dhe ty Mateo, si ke? Mirë se më gjetë Rut, si kalovet, si e di. Mirë, mirë, shëndet. Jemi rikthyer fuqishëm në Përkalçeto. Në të Medit që kemi pasuar dikur dhe fitoi Rutizmi, fitoi kolegu im. Bravo, një ndeshje spektakolare nga ana Rudit, por do flasim kur flasim për futboll. Është vërtet. Në një skem të vendosur. Kurse ne e lam vetë ndeshjen se duam të heqim trajnerin. Se kështu kam filluar. Kë trajner? Mu. E lan çunat nesër se do të bëjë nga ekipi. E vetëm ti po luaj. Po. Domethënë edhe ti po luaj. Edhe un po luaj. Domethënë edhe ti po lije. Edhe un po lije. Domethënë ajo është më e mira që ti mund të bëje. Absolutisht. Ti dukesh më shumë se të gjithë tjerët që po e lije. Aq. Thuaj të vërtetën. Aq ka mundësi. Aq ke mundësi. Mirë, nuk ka problem. Shtri këmbët sa ke organin. Do të flasim për gjitha këto dashur miq, po ka edhe shumë tjera për të folur sepse shteti jon i dashur mendon të na ofrojë material për të folur mbi të. Sigurisht ka një fundjavë futbollistike dhe para se shkojmë tek procesi sportiv me analistët e klasit lart, do të përmendja emra si përparim Tabo, gjithmonë të ftuar në një yll kështu të botës mediatike në një bukuri të rrallë që nuk ka asnjë lloj ideje sepse është atje, por që prapë është se zbukuron panelin. Është shumë e shumë tjerë, por para se të shkojmë tek ky super emision, pra do të jemi ne në analizën sportive të kësaj fundjave, megjithatë ka shumë të tjera për të folur si lotaria kombëtare kuponave tatimor, por çfarë është kjo? Absolutisht do zgjidhet kuponi vitit nga vetë kryeministri, do kemi shumë për të folur, do ketë pjesëmarrje të gjimnazistëve në Këshillin Bashkiak që të dëgjohet dhe zëri të rinjve. Do ketë pafund informacione rreth rajonit dhe botës. Okej, kënga e parë është Chris Brown. I cili Chris Brown do të vijë me 5 more hours. E mori nga 5 minuta dhe çoi 5 orë. 5 orë. Karikatori. Karikus. Karikusi. Etjere, etjere, sepse, sepse... Palikari. Është fjalë greqisht që do të thotë trimosh. Po e di greqisht, po ne po bëjmë fjalë krysh shqiptar. A, oj. Mos ja vë asatë himnin e Olympiakos, se na e shpifi. Në ato na vjen këshu, na përzihet. Një qfaj kanë... Që të shana dhe këto, Conan Barbari. Po me dha o ma dha la bu Futet nusja me dhondrin, dasën dhe Me gali mu agapi Olibia karamu Fix fare, ashtu është po Nese, e lim këtë mua bet. Ti është kaq negativ. Flasim, jo, si jam negativ, edhe po që është negativ, është Vodafone pozitiv me të gjithë neve, sepse na mbush me super oferta, super aplikacione, super shërbime rrugë që ne të kemi mundësinë të lundrojmë në internet etj. Të informohemi, të argëtohemi për shkakun tek met.al. E vërtet. Dhe jo vetëm në met.al si lidh më burrë. Lidhet çik me atë golfin 3 që do të shesësh. Përveç se dhe nëse shtyp Met.al. Ti ishi argëtuar. Dhe rri 2-3 orë te Met.al, ja mund të kërkosh edhe diçka tjetër në internet. Dhe nëse hap internetin dhe kërkon për makinë që mbase mund të duhet, por nuk e para kësaj kohe ose këtë periudhë. Dhe mbase nuk përballon dot Jaguarin, atëherë do të kërkosh për një Volkswagen. E ke gabim këtë, atë e gabim komplet. E si fash Volkswagen Golf, jo Phaeton. Çfarë ka? Jaguar është shumë më lirë se Volkswagen. Ai se caktoi. Po. Çmimet e Jaguarit? S'bën fjalë. E bëja një bëra një studim shumë të mirëfill. Prap studim, po. Po bëra një tjetër studim shumë të mirëfill, ti futa me rrënjë dhe mball, downloadova në PDF të gjitha dhënat e Mercedes. Mos thuaj që ke bos kodën tash, apo jo? E ke jo, Benzin. Futa për të parë Benzin, për të parë Phaetonin, për të parë gjitha. Domethënë Benzi kishte disa alternativa, por përgjithsisht shteti joni merr 350 dizel. Po. Kto sot. Që tjene, që ekonomike. Dhe 350 dizel kushtonte 67.000 pound, me gjitha full ekstra kamariere të shpia, masaj. Dakord. Po 67.000 pound, sa i bje me sa është, i bje dikut e 80.000. 80.000, kurse ajo bën 95.000 e si. Tilon nga 95.000, Jaguari. Kështu që nuk e kuptoj pse puna bëj. Me gjitha të sepse... Nese, vinë se na mërzite. Na mërzite me këto. Tema për sot është mjaft e thjesht, kalojmë direkt e fotoja që është postuar në Metal Penny në Facebook dhe ju pyesim, a ju kujtohet hera e parë që keni dalë me dashurin, dashurën tuaj dhe cilat janë vendet ideale për një takim të parë romantik, Mateo? Te shkolla, pra, te shkolla. Kush ka gjenë? Te shkolla. Kush ka gjenë? Momenti jot i parë te shkolla? Te shkolla, pra, te e një. Pas shkolle? Po, pas shkolle. Po si, si është i gjithë momenti? Ma shpjegoj qik.
e ke qef atë, shko, kshu, do më thënë, merët goja, diskutohet, flet budalishe, ja, më ndosht bësh humor. Kojnë në emër, paga shumë, do më thënë, po kuj ka gjithë kohës të. Asë ndo se ka galuar vite nga... A zbët fjallë, ka një i vit, do më thënë. Nuk e baj me në mirë, e kshu ke shkolla aty, me turp, shumë turp. Po nëjse, aji nuk është eksakt një takim romantik, sepse është mund të temi flirti i parë mi disa adoleshende. Po takimi jo t'i pari mirëfillë dhe romantik si do t'i ishtë, se më të? Të Allianz Arena, duke parë Bayernin. Eksakt, të më thënë. Bën gollë Bayernin, gëzosh atje. Puth dashurën, të dashurën, puth gocën me cilën je, puth njeri që është gjithur me mustaqe t'i pozit Bayernin. Po, spektakl, të më thënë, me shkurt plafet, po t'irut. Po këti... Se muri pozicionet ashtë është. Mendoj se një gjiro me helikopter diku në zonet Dubrovnikut në Turqi. Po? Ishte ke mërës është një raca Dubrovnikut në Turqi. Ishte një zon ideale për... Ideale, po. Jo, nuk e di, jo, realisht, bëjse ka të të rjotë sa është i të një. Jo, nuk e di, jo, realisht... Kanë qenë aji shumë të ato takime, sa gjë... Sa gjë nuk mbaj mëndë, ishin shumë takimet para. Ja, shko, ka nga to takimet e para, nuk është e thënë tjetë romantik njerë. Ke një takim parë, sepse në basi të reqa i njeriu, shkon e takon dhe pasaj tuaj që duhet isha në shpi. Në basi duke parë në indeshe futbol me qenin, do të ishe më mirë se të isha këtu. Sakrificikojnë. Të sakrificikosh, por sigur të është që takimi parë është takimi në cilin ti nuk je vetja. O, s'diskutohet. A të pëlqen dhe ty? S'diskutohet. Dëgjon dhe ti hip-hop? Se dhe më vdes, mbaroj. Po lene për qështë Kishim ca, këshu mblodhëm ca lekë që nga kishim borë ca robë, morëm t'ikurke 4-5 milion euro. Filosofi jetë shu budalishe, do më thënë që asë... Po, po, ato janë të vërtet. Asë se di, do më thënë, po, hajtë mo. E rëndësishme është mos të gënjejmë. Do më thënë, ideja është që mos gënje, thjesht shmak disa të vërteta, që të nxjerin keqë, kjo është e gjithë. Interesante, mos gënje. Por, ju komentoni, në thoni, si ju duke takimi juaj me i mirë, i parë, romantik, ku do të kaloni dishka t'ilë? Në thoni, pra, dashur miq, ju që jeni nga 13-15 vjeç, ndalohet komenti. Ju që jeni 15-17 vjeç, pranohet komenti, por me kujdes dhe ju mbi 17 vjeç, në hapni plagët që keni nga këtë takimesh. Trim, unë e ti. Unë e ti. Unë e ti. Unë e ti. Un éte. Qaka në? Filoj, ty sa erë ka në i lajmë t'ilë putet krizë shpirtërore dhe mentale. Sa kupona ke dërta shkidon, ti? Si sa kupona? Sa kupona ke mbledhë? 69 liter shë? Po lene më ratë ma betë, të nga qmene. 69 litra, 69 litra s'ke gjithë jetën ti që i ke udhë makines. Jo, ti udhësh me i herë. Makines jo, po trupit. Po mirë, sa kupona ke mbledhë dherë të ashi? 20 kupona. I ke 20 kupona në shpi? Që ke mirë, unë s'kam asë një. Unë ja legjë thmonë një edhe rrugëve. Pa e diti që kush ka më shumë kupona do jetë kuponit ati mori vitit? Palës? Në që kuptevi? Si të ashi, o zëtri, a... A ke dëshim gjosh mu? Po, kam. A ke dëshim gjosh mu? Lotaria promocionale vitit të ri, pa përmë si reklam. A ke dëshim gjosh mu? O, Jul! What Share Mixi Live nga Juli! Qishi kape dhe një, kape? A ke dëshim gjosh mu? What, si është i last të dhëmoj kanës? E, ishala e gjon aji madhe dhe do t'a marri, po t'a bëjmë si reklam. Kjo është për fushat, kjo është për fushat. Ka që t'a shi, a ke dëshirë të ndigjoshmi? Tëp, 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 tëp. A ke dëshirë të ndigjoshmi? T'a bëjmë si reklam rru. Sa rritëm ka këmi njeri. Bëj reklam atër. Lotaria promocionale vitit të ri, për kuponin do t'ket disa fituas që kanë mbledhur më shumë kupona. Tha Kryeministri Rama, kush mbledh më shumë kuponat të dimor do të shpërblehet. Këtë fakt e ka bërë të ditur vetë Kryeministri Rama, gjatë një takimi me biznesin për aksionin ndaj informalitetit. Ministria Financave pas disa ditësh do njëftoj për këtë lotari, për cilën do të ketë disa fituas që do të jenë qytetarët që kanë mbledhur më shumë kuponat të dimor kur kanë mbledhur artikuj të ndryshëm. E kuptove? Dhe njerë, oda. Ku ta blej? Ishte dirë, ku ta blej në qashtë? Ta shike stadiumit u shit kupona, kupona në dzesë. Kupona në dzesë.
kush ka mbledh më shumë kupona nga qytetarët e Artikut që ke bler, do bëhet lotaria e fund vitit dhe do fitosh më zotri. Po nuk e kuptoj si do bëhet lotaria e fund vitit do fitoj. Do shkosh ti, do paraqesësh gjithë kuponat që pasaj do marr një letër, do futem në bravo. Nuk e di domethënë, po do ket fitues, nuk e di ç'do të fitosh. Po ç'do të fitosh, më vete? Se di. Do fitosh ka shumëti. Ka shumëti. Jura, shumë faleminderit që më hoqe një fjalë jotishme. Po. Ose më sakt, më hoqe këtë fjalë jotishme nga goja dhe e vendose në gojën e këtij këngëtarit jashtëzakonshëm indian për të nderuar perëndimin e Pjellorisë. Ore, çënci ka do. Po më thon pse e kishe në gojë këtë fjalë, merdhi. Merdhi. Të gjithë dhe na vjen. Kjo qeveri është aq e afsa që ti merr gjërat nga këmbët dhe ti çon në gojë. Dakor? Por për tek saj shkoni. Për tek saj çfarë nivelesh ka arritë dashura jon në qeveri? Ku tani sponsorizon marrën në kuponin tatimor me një dhuratë Kinder Bueno. Do bën ju pako. I vetëm njëri që nuk qesh nga njerëzit prezente këtu është Nardi dhe nuk e di pse. Buan diçka. Pse që nuk qesh më? Do shpërndajm pako dasmash, një çokoladë, një amaret. Çorape? Çorape, diskutohet. Çorape, si kanë qenë dhuratat atëherë aty? Kush? Që shkonin në përshpi. Dhuratat, një pako, një paleta. Geta, kafe dhe sapun. Dhe sapun. S'bëhet fjalë. Po mirë tani unë se kam kuptuar asnjëherë simbolikën. Merë sapunin që t'lash para se t'vësh getën që t'pish një kafe. Pi kafen. Do shkosh për kafe? Po. Si do shkosh për kafe? Me geta. Me geta pra. Po para se t'vësh geta, do i lash komën. Po pra këtë thash? Pa pra kjo është e thjesht. A, është shumë e thjesht. Ok, pra kjo do t'jetë durata e shëditon dhe kjo është një... Nuk e di kë ka për marketing... Këshilltar marketing, nuk e di Rama. Këshilltar marketing, nuk e di. Duke se... Si ja kam a bejnë parë. Duhet këtë vend Ardit Gjebrehën. Pse? Po aji është mjeshtër për... A, mjeshtër e reklamave. Mjeshtër e reklamave. Lotarive, të e lotarive, është i paparë. Tashi nuk dhejet më telebingo. Tashi dhejet qeveria... Qeveria komtare! Po, qeveria komtare! Po, ju jeni fitue si një... E, të mërshme, të mërshme. Nese. Nese, kjo është e vërtet dashur miq, edhe... Të me thënë edhe unë dhe Mateo që kemi një farë imaginate për të bërë humor, për shumë dhe për thënë budaliqe, nuk do ta kishim menduar dot kur diçka të tillë. Ta kalojë zbët fjalë, ta kalojë kjo qeveri. Jo, kjo qeveri në fakt është e jashtëzakonshme për të shpikur budaliqe të kësaj natyre. Pra, që këtë etutje filloni të grumbulloni si fëmijë të klasës së parë gjithë kuponat tatimor që ju merrni, qofshin cigare, qofshin çfarë tjetër. Zhvillon dhe një hobi, është hobi intelektual. Është koleksion, koleksion. Koleksion në kupon. Dhe kur ti mblidhni të gjitha këto, do ti mund të çoni në qeveri. Bëni kaush edhe do ti mund të afusni qeverisë në një kuti që ka enkas për këtë gjëra dhe mund të fitoni dhurata të jashtëzakonshme. Absolutisht nuk bëhet. Telefononi tani. Okay, Brandon Flowers. I can change. Jo, që thua është që i shpenzojnë shumë këta tanët. Kush? E kupton si ndjejnë këta, si fëmijët e botës. Politikanët tanë kur dalin jashtë. I themi ne jo shpenzoni shumë si të njerëkës. Paralelizmi është që, samiti është një parti, e kemë? Është një parti. Ti kur shkon me X6? Po pëse mos blinë Jaguar në qëkojmë dhe edhe në parti me Jaguar? Po shiko, E, po shiko, populli është si prindi, që i thotë fëmijës, shiko të keqen babi, Jaguari nuk është vetëm ta blesh, është dhe ta mbash. Po, është dhe ta mbash, po problemi është që ta mame ke gjithë si prindi, e ke parasysh që ja merë qeveria lekët, a më mi e parti, i shkreti 300.000 lek roka, e ke parasysh, a më ma e 50.000 lek është për parti, e po si a dha ja vjedhë, do më thëmë. E po ne populli ka që mundemi, në fakt, deri të Jaguari mund t'ju blejmë, dhe deri të Jaguari mund të vuajmë që t'ju mbajmë, sepse me këto shifra... Do t'i themi dhe na bë një alal. Po, na, absolut. Tani u treguem që këtë pakujdesshëm, falni, si shoqëri, kur ju pollëm, por kaq mundem, nuk është se kishim noi gen më të mirë në fakt që të provonim ato mendjet e jashtëzakonshme të. Na e bëni alla, në për samite do paraqiteni me Jaguar. Tashi me këtë Arabis nuk kam i dot mi mam se kanë pas kanë naftë ata të kanë. Kanë naftë ato. Nuk kam i dot më ato. Si thash, ne thash komplet si jugor, kështu që mundohet të flas Tiranë. Mami. Mami. Nice. Qohet princi mbreti Salman dhe princi Talal al-Kaçapalos, qohet Allah Ariberi, do blidhet samiti në Turqi, G20-a. Dhe si do shkon tërte mbreti i Arabisë Saudite? E, vërtet. Do më thënë pa 18 kamiona me vete. E, exakt.
dhe pa 18 milion euro. Pa 18 milion euro kosto, pa 540 dhomat një hoteli. Ai nuk merr stafin, stafi ftohet familjarisht, normal, as mund të ftojë, si mund t'i shërbejë një shërbëtori atij nëse s'ka familjen pranë. Janë disa gjëra që ka, po kur thuhet 18 kamion me sende personale. Do të thonë ç'a sendesh personale mund të kesh që ti fuzosh 18 kamion. Shumë sende personale? Po s'janë personale, më mos. E para njëherë pse do të se kur thu sende personale imagjinoj një valigje. Ai merr edhe rërën me vete. Ah, po pra. Edhe rër, edhe në një pemë, në një gjë kështu e do ambient kështu ti, mos largohet nga shtëpia. Sende personale i ka vënë rrota shtëpisë. Grum. Sende personale është haremi i tij e para një herë. Haremi, po. Haremi. Tani haremi do sendet e tij personale. Po kanë harem? Hm? Kan harem këto tonët? I kanë, po përgjithsisht i kanë të shpërndarë nëpër administratë. Okej, okay, nuk janë të deklaruar, janë pa deklaruar. Jo, absolutisht jo. Po pse ti mbash në shtëpi kur mund të mbash në administratë? Bravo. Pastaj njerëzit kohë të fundit më shumë kohë shpenzojnë nëpër punë, fonza, sesa në shtëpi. Kështu që shtëpia është punë dhe puna në shtëpi. Kanë gjetë një mënyrë të bukur. I bie që metaforikisht ata i kanë në shtëpi. Nëse mos flasim për këtë në G20, në mbledhjen e G20-s për gjithë ju që nuk e dini se çfarë është G20-a, nuk është 20G, as 3G, as 4G si miqtë anë Vodafonit, por janë këto forcat e mëdhaja. Grand 20, Grand Theft Auto, Vice City. Ja, San Andreas. Ja, San Andreas. Janë këto forcat e mëdhaja dhe ka shkuar ky princi tani, ata që kanë munden, ka marr sende personale. Selmani me Telalin ka marr sende personale, ka marr njerëz, ata kanë marr sendet e tyre personale, kanë marr ndihmës për të transportuar sendet personale. 65 makina Mercedes të bëra me porosi. Po. Po ky është idiot, domethënë që ç'a? Pse s'të merr Jaguar? Po se ka lek ajo. Ah, po harrova, ka lek është më shtrenjtë. Po mirë, kur thotë ka marr Benz me vete, ka marr koncesionar, ka marr gjithë Benzin apo jo? Nuk e di këtë, di të them që janë shpenzuar 18 milion euro apo dollar për të kaluar një 2-3 ditë. Dhe dalje. Kur dëgjoj këtë lloj shifrash, që duhet të shkojnë. Po mimë se zgjeti dhom lira i tash. Për fajsuesit e shtetit shqiptar, duhet të shkojnë me 10-15 mijë euro për të kaluar 2 net, nuk vjen me të vërtet keq. Ndihemi shumë inferior më. Unë them që të fillojmë të kupojmë. Se çbëri çdo gjë me kupojmë, të pagojmë më shumë dhe të marrim më shumë kuponat tatimor, që këta të ndjehen më të barabartë kundrejt shokëve. Jam dakord, Biles, janë diellat tona. Unë do filloj pas ligjit të ri që do miratohet, që do jetë parkingu me lek. Unë përveç se do parkoj. Ku do jetë parkingu me lek një herë? Se ditit. Ku? Ku është parkingu me lek? Mos e merr kështu, mos u mërzit. Do ketë çdo rrugë e Tiranës, pak a shumë kryesore, do jetë me lek. Vërdall, 1000 lek, ora. Nese. Ja hodhe se më kështë ngecë kufje atje. Ikë. Ka që po them. Që punë keve mua, këtë? Që mi thua gjithmonë këto lajmet negative ti më burri dheu? Po mu mbin, do më thëmë ti them. Bin, mos i thua e jo dha. Po se marova atë që do them. Që do thëmë? Ke akoma? Për t'i mu shtetin, thash. Përveç se do parkoj aty ku është 1000 lek orë, do parkoj dhe dysh, që t'paguj 2000 lek. Edhe do e le 24 orë dita, do e le 26 orë, që t'paguj, që t'i limoj. Unë do marrë gjyshin me gjyshin, do t'i lënë karocë. Ti parkosh aty. Me rota, do t'i le atje që t'paguajmë. T'paguajmë. Rinë që rinë, kotë pakën t'paguajmë në gjë për shtetin. T'paguajmë për shtetin. Nesë, kalojmë të ke hëna sportive. Dashur miq, shumë deshje, shumë ndodhi në botën e sportit. E para nisim nga Italia. Jo, më pse ta nisim nga veni jonë, më zotë. Nisim Gjermani par. Nuk e pik. Fitot Tirona më në fundu, bon 2 fitore, resht 3-0. Bravo, Ilir Daja! Ilir Daja, super trajner, me 2 kampionatet fituara, me Elbasani dhe me Dinamo. E me këmë Elbasani. Po bën mirë, thot që ne nuk do futemi më si inferior në fush, po do futemi me mentalitet fituasi dhe këshu po të regon dhe tani rezultatet pakten. Fiton Partizani. Ja, len Partizani. Ndershëm. Ndershëm, shumë ndershëm Partizani. 10 fitore Partizani. 10 fitore rresht Partizani. As Bayerni. Tani po hat me Bayerni, për fitore rresht, 2-3 me Laçin. Kuksi barazim shkarko trajneri Kuksit. Mos. Super investim te Kuksi dhe ai nuk mund të merrte rezultate. E vërtet. Etj. Skënderbeu. Skënderbeu super fitore.
Sa fitoi? Po fitoi 3-1 më duket. 3-1. Mirë, kalojmë tani në italianin, në pas analizës vend parë Partizani, pra vendi dytë Skënderbeu. Tjerat nuk diskutohen. Tjerat 11 pikë diferencë me vendin e tretë. E vërtet. Atëherë në Itali Interi Interi shkataron Torino 1-0. Shkataron Torino 1-0, një gjujtje në port, një rast, një korne, një gjitha, një pas. Realisht edhe 4235400 pritje nga Handanović. Është nuk e ditë domethën ç'a bën ai. Handanović, dashur miq, pas eksperiencës me Interin do mbyllet në një psikiatri si nuk do doj ty më portier si kur më. Si veteran lufte me trauma të rënda psiqike dhe fizike. Për të kësaj, Milani arrin të demonstrojë edhe një herë se pse është në një formë të jashtëzakonshme dhe pse i mori ato tre fitore në të kaluar. Një 0-0 të turpshëm me Atalantën. Mihajlović trajneri mirë. Mihajlović është një trajner i mirë, por shumë mirë është. Për sa kohë luan me Juraj Kučka? Kučka. Kučo. Kučka më ka pse Kučka? Se duhet të ndryshosh emrin ti. E ka ndryshuar në Itali, i thot Kučo. Tashi unë di që quhet Juraj Kučka. Ashtu e ka i fix, po për efekt gjoba, se kanë problem italianët. Çfarë thot Kučka në Itali? Asi gjo. Patër? I ka thonë Tosnano Berlusconit, ku të pishin kamë në mijë vjetër, po çfarë do fjalë turpshme, ti e di që unë kam gjën e pasër. Ti e di. Nejse. 0-0 pra. Ndërkohë Juventusi fiton 1-3. Juventusi afrohet tash. Empoli 18 pikë, Juventusi po i afrohet kreu. Napoli 1-0 dhe një gol Higuain, 9 gola Higuain. Bravo, unë jam tifoz i Napolit i zyrtarizuar. Po të flasim pak për ndeshjen më të bukur. Roma Lazio, dominimi i Romës. Lazio nuk ka lidhje fare me Lazion e vjetshme. E vërtet. Nuk e di pse aq dobët ato. Nuk e di ku çalon Lazio. Te këmba djath. Te këmba djath sakt. Fiton në Roma dhe fund fare Fiorentina fiton prapë. Eksakt. Kështu që vazhdon kreu 27 Interi, 26 Napoli, 25 Fiorentina. Kto janë përsa i përket kualifikimit në Champions League. Dhe nuk më kujtohet kush është tjetër. Nuk ka rëndësi. Unë gatrova. Nuk është Inter Fiorentina janë barazim. Okej. Okay. Atëherë vazhdojmë në Gjermani. Në Gjermani çfarë nuk ka histori domosdoshmë. Vazhdon ndeshja më e bukur ishte Dortmund Schalke, e fituar nga Dortmundi Binçëm. 3-1, pastaj 3-2 më fal po, dhe Bayerni fton 4-0 që në pjesë parë. Bile s'kam gjuhë kështu analiza të Nachos dhe Gelagja që jeni bosi Tyson, je, babab e rrifni që rënë parë. Vërtet. Është si koha e Barcelonës kur rrifte 4-5-0 dhe nuk ishte më mirë, rivalitet. Shpresojmë që këtë ta ruajmë deri në maj, se atje në maj se çka ka i problem. Po jo, nëse nuk ka dëmtime atëre për mua e them për disa të merë, është absolutisht favoriti kryesor Bayerni për fituar gjithçka si vjet. Shpresoj. Ndërkohë në Angli shumë ç'ishte ky kampionat si ky, pse kjo javë kampionati? Fiton Manchester United, barazim Manchester City, Arsenali barazim me Tottenhamin, Chelsea vazhdon serinë e bukur të pastër fitoreve me Stoke City-n. Stoku e ka rraf Millwall, Coventry kanë në kategoria 13 e rrifshin. Vjen Stoku rreth Chelsea-n. Analizat të tjera vazhdojnë që duan me heq trajnerin, pas po heqin dot. Po pra, shiko, nuk ka asnjë lloj shansi tjetër të mos ketë një problem në ambient, se nuk është e kuptueshme. Chelsea nga një vit më parë kampion, po themi njëti grup pak a shumë që të bjerë kaq poshtë. Dhe Chelsea më pëlqeu shumë një foto që pash që nga say no to racism, no to win. Say no to win e kishin bërë, pra thuaj jo racizmit, ishte ajo foto që ka UEFA e kishin bërë thuaj jo fitores. Edhe në Spanjë, ajo që më ka bërë më shumë përshtypje se të gjitha para se të shkojmë te Barcelona është humbja e Real Madridit 3-1 nga Sevilla. E lën më. A nuk e di pra dashur miq nëse ajo ishte e shitur, nuk e di nëse ishte e bler, po kam përshtypjen as e bler e as e shitur ishte më tepër e lënme. E shëmtuar. Ishte e lënme sepse duhet mjaft e vështirë për një ekip si Real Madridi që të shes një ndeshje, të paktën në kolektiv, në grup, sesa të ketë një problem. Si e buzi këtë kampionat shqiptar do të thonë që e laj neshen dhe zjetë presidenti për qëndërmërojtësit. Është e vërtet, shko ndeshje të lijen nga një, dy ose tre lojtarë, nuk mund të lijet nga i gjithë ekip. Normal pas. Por kam parë një Real Madrid që nuk luan dhe fare. Zero pressing, zero markim, ka lejuar të bëj çfar doj Sevilla dhe nuk e di pse. E gabim fitoj me sfusha e Sevillas. Exact, dhe geometria e radhasit. Absolutisht. Si të Skënderbeu. Ndeshje bugur ishte dhe spektakular Barcelona-Villarreal, super Barcelona, super Neymar. Fakt, deri në pjesën e parë ishte një ndeshje që u luajt fort, u luftua, shumë agresiv lojtarët e Sevillës, e Villarrealit, fal, kishte goxha përplasje, kartona të vërtet shumë, por në pjesën e dytë cualiteti i individëve si Neymar dhe Suarez bën diferencën. 16 golat e fundit shënuara nga Barcelona në kampionat, 16 janë shënuar nga po Suarez dhe Neymar. Në fakt, spektakolar ishte edhe goli i tij
Super. Që i tret, pra, i Barcelonës dhe i dyti i ti personal që kaloi topin sipër mbrojtësit të Shnojp. Si unë vaftit. Tani me qenë se jemi në sport, jo, nuk do i gjim me qenë se jemi në sport, do flasim edhe për MotoGP-n, ishte finalja Rodismo. Valentino Rossi pas shumë problemeve që kishte me gjithë sistemin arbitrar të MotoGP-s, u nisi fundit dhe përfundoi i katërti. Fiton Lorenzo me 5 pik diferencë, i ndihmuar edhe nga Marc Marquez, ta themi, dhe nga Pedroza, tre spanjoll në Valencia në vendlindjen e Lorenzos. Bile se po komentonim edhe garën ku thash po trozohet Lorenzo, do hypi mrapa ke motori Marquezit. Kështu edhe do fitojnë garën të dy bashkë, domethënë. Shko tani prandaj. Ja bën me Ile Rossit, legjendës. Prandaj ecim këto shtete me atë. Se bën grup. Ke parasysh? Prandaj ecim shtetet. Edhe një koment kështu. Forca. Një analist që s'ka lidhje fare me panelin. Prandaj ecim këto shtete. Po absolutisht. Po është tipike shqiptar. Në Spanjë në vitit 1912 ishte një grup. Prandaj ecim në bota, vëlla. Se kur janë tre shqiptar, ndihmojnë njëri tjetrin. Po të ishin ata në vend të spanjollëve, të ishin shqiptar, do shikoje ti kamikazi Marquezi, drejt për drejt Lorenzo, ta fitoi Beraci, e mos ta fitoi unë që jam Asaranda, jenë të rezimo. Më mirë ta fitoi Bologna. Knocks me out! Tau! Tau! Sot do ketë risi përsa i përket leximit komenteve, sepse do lexohet nga ana e 94-s të Rudhismos. Po lexoj nga unë. Në not 4. Po not 4 ti nxjerr ty. Pastaj ti nëse ke not 4 dhe nëse ke Vodafone, si lexohet koment? E vërtet, prandaj e gëzuar. Vodafone bikale për super oferta 4G plus rrjetimi më i madh, më i shpejt, më i fort në Shqipëri, më i madhi në gjithë botën. Absolutisht, për t'ju rikujtuar temën tonë në Facebook, ju kujtohet takimi i parë me dashurin ose dashurën dhe si do doni të ishte, si e mendoni, mund ta lexosh, të lutem. Është Granda Buçka, ta lexoj? Po, okay, lexoje. Po. Përgjigjet. Po. Mirëmbrëma Mateo dhe Rudi, si ju kam? Po, e maj mend shumë mirë si jo first date i pari fare mua i këndshëm shumë. Qoftë, pagojaj. Ka qenë në një kafe në blok. Au. Që nuk është më tani. Ka qenë dhe një divan kënd i kuq aty. Po. Shumë i lezetshëm. Veçik muzikë romantike. Megjithse isha majorene. Majorene, që i bitë... Prapë më skuqeshin faqet. 18 vjeç, bërë. Cilat faqet? Sa herë më shihte në sy? I avë të mbarë, ju putë quna. Po. A? Po, edhe në të puthim. Edhe në të puthim. Sa herë të shikojmë... Skuqemi. Skuqemi. Tanja Vrenozi. Hey, Matt! Pikë së pari, duat të them që Fatma është me myra aty në Matt. Po, e adhuroj, zemër. Ky është takimi i parë. Tani po ja përgjigje tek pyetja juaj, dyshqeshje, edhe shkelje syri. Takimi i parë ideal është në një dhomë plot qirinj me muzikë romantike. Uy, që në takim të parë... Jo për prostitut. Takimi ideal për njerëz, jo për... Kupton që duhet them. Që në takim të parë... Nëse ama thot... Nëse. Nëse po thoni për të njohur, thot. Aaaa, pra. Për të njohur dhe minja nuk po themi. Një sekundë, se goca ka eksperiencë, është plot 13 vjeç. Nëse po thoni për të njohur, unë them në një park, ose për një dark. Park ose dark? Park ose dark, rëndësishme është maroj me ark. A se do bëjmë oktapodo makaronada tani për qef. A, pra! Oktapodin e do me makarona, apo e do pa makarona fare? Okej. Love you, Matt Day. Love you. Edhe ne të lovim shumë. Për shëndetje, Matt thot, Lali love ty. Sikurishe, shkruan, që e man mend ka qenë ditë e shtunë, e jemi tak të valga në Durrës. Të valga? Që këtë akume ardianin e gjizonin tonë. E valga. Kisha shumë turp e nuk e shikoja dot në sy. Pra ndaj po shikoja nga këmbët. Ha, ha, ha. Po më sova pastaj. Ha, ha. E përshëndes dhe i them që e kanë da shumë. E kanë da shumë ata të shpise, ti jo. Po të përshëndet ardianin. Ergest.
Dashamir Malaj. Haj madhë. Haj. Takimi parë që kam dalë me të dashurin, ishte te Palma Resort. Ishte një mërëmje e paharrueshme. Ndenjim deri në orën 9, pastaj ra telefonit, jo, do ta çojë në shtëpi. Ndenjim deri në orën 9, pastaj mbylla turnin. Gocën ti ka të lekë të dorim. E tu i dëm dashurën. Ata mbyllim çik të sa. Ata mbyllim i dyk. Eni Nika, me qirinjë dhe me këngë romantike. Paulina me mbules kuqe dhe disa pjata në formë zemre. Një tortë në formë zemre me fotën time ku thotë të dua. Dhe qershia mbi tortë, ai që ka bërë këtë dhuratë jetë Butrin Timeri. Vetëm po ti jesh ti. Po. Voskopoj Porto Palermo ta. Hop, ku jemi? Po. Monika Çeku, Çeku. Here. Haj me, po e mbajmë në plazh, super. Ok. Haj me, po e mbajmë në tre, isha veç një çupelin adoleshente që kisha turp tashia në sy. Ha ha ha, Smile Queen. Ori. Smile Queen nga foto duket plot 14 vjeç. Gjithë kam pas turp me pan sy. E vërtet. Bravo. Po ku shikoni ti një herë, koca për kuriozitet. Rafaela Sheu. Unë kam takuar në makinë, ka qenë dita më e bukur e jetës time dhe ka qenë 5 Mars. Ju përshëndes. Ditë të dëshmorëve. Pes Mars të dëshmorëve. Po pra, po, pes Mars është jo e dëshmorëve. E tha kështu sigur ishte në një... Marsida Muça thotë te Pedonalia jam takuar për të parë. A te Pedonalia ishte ai hante fara. Avulli qofteve që na ndante. Nuk e shikoja dot. Egzon Havdia i thotë s'kam pasur ndonjë takim kaq të veçantë ndonjëherë. Jo, ky nuk ka pas takim pak, ka kalu direkt te i dyti. Te i treti, po. Po. Po, zot më ruajt. Lorena Balvanera nuk ka as foto profili. S'kam dalë akoma me Osin Mahone thot, por kur. Le. Poshtë pallatit që mos ju shofti klasa ose në një lokal, hera thot. Albiona thot po e mbaj mend ai ka qenë momenti më sikletshëm. Me ç, sikletshëm. Dhe ç'a thot kjo më? Oh, Shean, thot, unë s'kam pas iq. Qa? Unë s'kam pas iq. Qa s'kam pas? Iq. Takim parë me sa duke. Nuk ka pas. I thot Aurel Kujtimi, mos u mërzit. Jo, i thot e. GZP, po normal. Qa është GZP, po normal? A më matë. Për ku dive? Ne. Qa më? GZP. Për këthys? GZP. Dhe komenti më i bukur që ka ardhë, vjen nga Lea Lof Pipino, një pik. Një pik, bravo, rofsh. Unë ju falenderojmë gjithë për komendet tuaja spektakolare. Ishit mrekullueshëm sot. Ishit mrekullueshëm. Sot na lat pa fjalë. E mësum që nuk shihni dot në sy takimin e parë, kështu që shkoni me syze. Paska ose bukur, e? Po. Po ti je i madh, por ti nuk pyet fare ku ka takim parë, takim dytë, ti ke muzikë. On my mind. Ellie Goulding. E di rast në Durrësit. Kam filluar shkurt, të them që është ndot deti Durrësit është shumë normale, është si them që Barcelona është ekip i mirë. Po. Që tush është ndotur. Ka ra kote futbolli. Po ka ra, po faktikisht e dim pafundësisht nga gjithë lajmet që se çka kishte ndodhur në Durrës, hidrokarbure ishin derdh, një na thotë 7 kilometra breg detit kishin prek, pastaj dolin përfundim 3 kilometra, mos u shqetësoni, doli ministri Agjinasto tha që e kemi hequr rërën. Pa na ritim fal, e kemi hequr pjesën e rërës që ishte e lagur me hidrokarbure sepse ishin shqetësuar të gjithë njerëzit, qytetarët absolutisht, po dhe specialistët, ambientalistët e tjerë e tjerë e hoqën, nuk ka problem. Tani, është pezulluar për pak kohë, nuk e di për sa kohë është pezulluar peshkimi. Për arsye për t'u gjetur, se shumë e vështirë ta gjesh se kush anje shkaktoi këtë. Normale, zdiskutohet pjesa që i thonë opozitës mos e politizo, sepse opozita do mundohet ta politizoj, thotë që e keni bërë ju, jo po tender, jo po etjerë, etjerë. Mos e politizo. Thonë këto që nuk ka lidhje me politikën. Këto nuk janë Majoranca thotë që nuk ka lidhje me politikën. Nuk janë të aftë për të gjetur se kush anje ka shkaktuar këtë ndotje. Po. Që është mjaft e thjeshtë për ta gjetur. Si? Ka radar që funksionojnë nga porti Durrësit që kontrollojnë çdo pik, çdo vi ku ka kaluar ania. Mendohet se ti pik mund të kenë kaluar disa anije. Që jo, po ka e llogarisin me orën dhe me derdhjen e hidrokarbureve.
thuhet që nuk është një çarje që janë derdhur pa dashje, po janë derdhur me dashje. Kush mund derdhi naftë me dashje, unë nuk e di. Do thënë gjithë po vujnë me e ble naftën, flitet kjo pjesë. Po mund ta ketë bër PD-ja që të krijohet incident politik. Ç'është incidenti politik? Po ja, të ndodhet u i Durrësit dhe thonë që e shikoni që duhet ta kishte fituar Grita Duma? Ç'lidhje ka Grita Duma? Pse shumë qytetarë do të mendonin në këtë formë? Jo, qytetarë. Se besoja do, vetëm militantët do mendonin këtë formë. Po kush tha që militantët nuk janë qytetarë? Tani del mini 90% shqiptarë janë militantë janë. Edhe bën feja demokrat, hobi hidraulik. Mirë e bën po. Tani del ministri, po Mont Panariti thot mos e politizoni sepse nuk ka lidhje fare me politikën. Nuk është çarje pa dashje, mund ta kenë bërë, nuk e di, do ta gjem. Shumë e vështirë. Kanë gjithë këto diçës po e gjejnë dot. Dhe fundit fare. E para njëherë punojnë radarët tek porti i Durrësit. Absolutisht punojnë gjithë radarët. Ku e di ti? Si di? E di. Po ku e di? Po e di sepse un kam qenë në një nga peshkareçat dhe e di që funksionojnë gjithçka në rregull. Absolutisht. Atëherë funksionon gjithçka. Nuk mund dalin anije në det pa e di se pika do kalon koordinata. Okej. Tani del ministri. Po. Dhe thotë që mos u shqetësoni thotë, sepse nuk ndikon fare për sa i përket peshkimit. Nuk ndikon sepse ajo që ndron nuk futet në thellësi e para punës. Aha. Ndahet. E kemi bër eksperimentin ti me ujin dhe me vaj. Qëndron lart. Po thotë që nuk ndikon. Absolutisht jo. A pa të oksigjenin që i zë dhe nuk oksigjenon? Cilin oksigjenin? Si cilin oksigjenin? Cilin oksigjenin? Oksigjenin e ajrit. Po të bëj një pyetje tani ty, po. Edhe të gjithë atyre që mendojnë. Nga vjen 90% e oksigjenit që ne thithim? Nga mëlçit. Që thithim, nuk nxjerrim. A, nga ujti. Pikërisht. Po pra. Gabimësia brenda në ujë. Nuk ka se si të marr deti oksigjen nga atmosfera. Merr atmosfera nga uji oksigjen. Çfarë janë këto prallat? Jo. O zotri, ndikon. Ata ndikon shumë për ndotjen e njerëzve. Jo pra jo. Në sensin se është i ndotur, sigurisht ndikon sepse nuk është se qëndron 100% e sasisë së naftës lart. Sigurisht që ndikon dhe është ndotje. Ndikon. Po nuk është se nuk oksigjenohet uji. Jo, nuk është se oksigjenohet uji nga kjo pjesë. Por? Ndikon, thash. Nuk absolutisht po. Ner. Po pra ndikon dhe pra aq kohë sa ndikon, si pas specialistëve të peshkimit, thanë që ka ndikim në peshkim, jo se s'ka. Se nuk jam specialist. Por shkoj, di çfarë ka më tepër ndikim peshkim? Pjesa sipër që bllokohet. Jo, jemi shumë dakord. E para me këtë. Po them unë, nuk po them. Me këtë jemi shumë dakord, por nuk besoj se ky lloj nafte ka ndikuar në të gjithë zonën e peshkimit të këtyre peshkatarëve, sepse është në një zonë specifike, e para. E dyta mendoj se për te i kësaj që është një rast për të zbardhur dhe sigurisht për të gjetur se kush është fajtori dhe të dënohet. Sa ka për të zbardhur tu, s'kemi aq bojt bardh. Të bëhet gri, çënd si ka, ose kaf, por mos ngjeret e zez. Po. Duhet zbardhur, apo grisur, apo kafesur, apo ku e diun se qëfar, duhet gjetur e vërteta. Dhe nëse gjendet e vërteta nuk kemi për ta marrë vesh, po çënd si ka. Të bëjmë sikur e marrim vesh. Dhe më e rëndësishmja nuk është për peshkatarët kjo lloj ndotje për humbjen e sasive të mëdha të peshkut, por është gjuetia pa kontroll ose peshkimi pa kontroll, mjetet që përdorim për peshkim, dinamiti që është përdorur shpesh, ndotja që ka ardhur nga lloj-lloj sendesh të ndryshme që kemi hedhë në të kaluarën dhe vazhdojmë të hedhim në shqiptarë. Dalim prapë në një dalim në një përgjegjësi të përgjithshme qytetare, prapë atje dalim. Qytetare dhe dalim edhe në një përfundim që mungesën e kontrollit shtetit. Sigurisht. Që është shumë e përgjithshme, kështu që nuk e di, shpresojmë të. Sepse thika është me dy presa. Mirë është ndalosh peshkatarët të peshkojnë në periudha të caktuara dhe në zona të caktuara, por nga ana tjetër duhet të sigurohesh të ardhurat mjaftueshëm peshkatarëve. Absolutisht edhe dhe meqense nuk ja mundson dot, nuk i ndalon dot. Sepse i intereson edhe shteti për sa i përket import eksport. Nuk e di un këtë gjë, po them që disa njerëz duhet të ushqen. Ikim. Sa bukur, sa perlë është, një ide shumë e mirë, absolutisht. Po lënë atë telefon, ngjoj ide. Lutem se shof shtipin e ditës. Po çka ka shtipi ditës? Më thuaj që ka të lajmi se jam. Po ta them pra, sa ta thash që në fillim që shumë rëndësishme për gjithë. Urdhëro, jam i gjithë si e vesh tek ti. Për të gjithë të rinj që na ndjekin, kjo qeverisje lokale, pra kam fjalën për qeverisjen e Zotit Erion Rockefeller Velia, siç e thua ti, është një qeverisje shumë pozitive, me hapa galopan, do thoja, të cilët po ndikojnë në përmirësimin e jetës dhe si po bëhet kjo, duke futur politikën e filtrave, duke futur studentët e rinë në qeverisjen lokale, duke krijuar këshillin e të rinjve, do marri gjithë presidentët e shkollave. Duke krijuar militantë të rinj, po. Po, do të thënë gjithë presidentët e shkollave, të cilët
nuk zbesoj se kam pas asnjë ndikim fare, domethënë janë zgjedhur me absolutisht me të drejtë, kështu ka qenë gjithmonë. Kështu zgjidhet presidentin shkollë. Se si zgjidhet presidentin shkollë? Ka disa mënyra, faktikisht ka ca shkolla që e kanë përcaktuar në vetë mësuesja apo bordi që merret me mbikëqyrjen e qeverisë të notave dhe të sjelljes. Jo, nuk ka po, ka disa rregullore të cilat e përcaktojnë thonë që presidenti ta ketë mesatarin mbi 9. Ka okay. Ca shkolla varet edhe nga rregullorët e brendshme. Po nuk është vetëm një student, jam shumë interesuar ta di këtë. Po. Nuk është vetëm një student apo nxënës që e ka mbi 9. Pra është sjellja ja dhe rezultatet apo jo? Që vendos absolutisht janë shumë atëri bie diet një zgjedhje e mirë. Një sekond, ta mbaroj. Domethënë ka disa që e përcaktojnë. Pra zgjedhin X nxënës, një X senator, thonë që ky e meriton tjetë, fiton ai me vota, se show bëhet me vota. Ka disa të tjerë që edhe mund ta lënë të votojë shkolla, bëhet me votim kolektiv për gjithshëm, voton gjithë shkolla. Kush është më popullor? Edhe kjo s'do të thotë domosdoshmërisht që është një zgjedhje e mirë, sepse votohet kot, muhabet shoqënia, jo po ai na merr në parti neve dhe votojmë etj. Po çrëndi si ka kjo u zgjodhën presidentët. Këto president do merr absolutisht në mbikëqyrjen e bordit të shkollës, do merren dhe do krijojnë qeverinë e nxënësve në Këshillin Bashkiak të Tiranës tonë, kontradiktës, luftës paqësisë dhe dritës. Dhe kështu që do ndikojnë fjala e tyre tek qeverisja e Zotit Erjon Rockefeller Velie për të përmirësuar politikat për të rinjt. Kam mos e është ide e mirë, mos e kap kështu kaq keq, domethënë. Jo, është shumë ide e mirë, realisht, bravo. Ide e mirë. Po në çfarë forme? Absolutisht edhe një kontroll i papar i gjithë strukturave partiake nëpër të rinjt. Presidenti i shkollës do etiketojnë kush janë më të mirët. Vit 2, vit 3, po kush ka më shumë ndikim etj. Nëse ky qofse mundohemi ta politizojmë, mund ta kapim këtë aspekt. Po. Shpresoj mos. Po nëse nuk mundemi ta politizojmë, çfarë aspekti e kapim? Aspekt pozitiv. Të tipit politika pro të rinjve, pro të gjithë gjimnazeve, për përmirësimin e të rinjve, pra kaq çfarë do ti? Do pse, më fal duhet ti marri çike lodhur sot. Do të marrë disa kështu president shkollës që të shikoj se ku çalon problemi me të rinjtë shqiptar? Po. Më thënë, duhet t'ja thonë presidentet... Po pra, problemet aktuale që kanë shkollat... Se nuk e din ata. Ja. Nuk kanë një shumull unë, edhe mund të amendsoj për shumull që në base... Do thush kusht e ti, pa është e përgjithë, në më thujnë e gjotë tjetër. Po qëtë? Pa pra... E disi është kjo që ti? Vajti kryepeshkopi në fshat, takoj Priftin, i tha, fali tha, nuk po bie shumë, i tha, kabana këto kohë, nuk po bie, tha, që është këj muhabeti me ju, pse, kush të interesohet, kush është ai që i bie kabanës, si i keni oraret, si ta zgjidhim, kush do rinë në cilin turn, si do disbatojmë, e para i tha Prifti, ne nuk kemi një kamban, tha. Po pra, edhe rasti konkret, nuk ka kamban. Për qatë plasin? Shiko, ndërtojmë gjithë të sistemin e turnëve, nëse kambana blijet. Ata blejmë kismet. Mirë. Ikim. Zoj lajme unë plot. Zoj lajme plot. Absolutisht. Po të kemë 4G. Kish 4G, Vodafone, internet, pa limit, s'diskuto dhe... Normal që mos ledzosh lajme është më ka, përsa. Jeshe informuar gjithë kohës. Në thuj në një fuqishme. Shpet. U, ka shumë tituj. Po këpute pra një hak. Nuk kam lajm për Eduard. Ka dhe do ta them unë. Pas një interviste të bashkëshortes ti, një pyetje kishte qenë që kush është hobi apo sporti që pëlqen deputeti Eduard Ndocaj dhe kishte thënë mundja. Jo, më çon. Gjuetia. Jo. Goditja e tyre pjateleve kështu me pushk. Jo. Cowboys. Cowboys është cowboys. Ka plopët me elitar. Është sport me elitar. Është golfi. Elitar, thash. Është sport elitar, fare. Tenis. Intelektualit, po them. Njerëzit e ngritur. Sha luti. Ai lun... Okej, e gjeta. Më në fund. Domino. Më vdiqe. Jo po dam. Bilardo. Mos. Ai është lutar i shkëlqyer bilardo. Është... Ka humbur duke luajt bilardo për një vit. Ka humbur plot 365 ditë kohë. Argëtohet pafundësisht nga sporti biljardos, nuk i ka dalë një i parë për biljardos.
Shiko, edhe po ti dal para do mendoj me ke problem se me stegen që ka në dorë. E është një lojtar i shkëlqyer i Bilardos, është më se vërtet sporti elitar i viteve 80 deri në vitet 2000 në Shqipëri. Absolutisht vjen nga stresa jonë e dashur mesatare shqiptare, atje ku të gjithë tregojnë vlerat e tyre në një lojë që kërkon përqendrim, kërkon një fjalor të pasur me sharje dhe përshëndetje. Me 1000 lek ti mbyll një ditë plot aktivitete. Çfarë do të them? 1000 lek. 300 lek është bilardo. Jo 300, 500. Ku luan ti u burr? Ku 500? 500. Ore zotri tash më tregoni më 500 ka qenë para 10 vitesh tani. Bilardo Tosi. 300 lek. Sepse ku është ku do luaj Eduard Ndocaj më? Bilardo Tosi. Eduard Ndocaj ka bilardon e vetë, burr. Ai luan me steka profesionale. Bilardo Tosi, 300 lek ishte bilardo, 500 lek ishte kriko, se ishte bire mirë ajo, dhe 200 lek cigare të hapme, më thonë edhe tek tuk e sa joshën e i gjoa aty, e mjullet gjitha të orë, lu bilardo, pi i qik bir, i fudit cinare aty, babap në i farë që ka blena njoni, ku sa jove. Igu, 1000 lek, me 1000 lek, shtyshe gjitha të orë. Kaqë. Eduard Ndocaj është me të vërtet jashtëzakonshëm si lojtar bilardo, duhet ta them këtë. Po. Dhe përgjithsisht i pëlqen të luaj. Cilën lojën bilardo? Ë? Ato guret tek dhe guret çift. Se nuk di të bëjmë mbledhje. Ah. Luan Amerikanin që duhet të futë shtetën. Se kështu me mbledhje sa pikë jam unë. Luaj teç Amerikanë të dorit. Ai lën ngjyrash se nuk e dini. Ai na thotë se për gjithë ju që nuk e dini se ç'është ajo lojë bilardo, është një lojë që nuk kërkon ti mbledhësh. Nëse. Jo, është Berisha, Nacho s'mund pajtohej me Ramën dëshmi i shkërmoqës kapitenit të Aleancës se qelbësirave. Akoma vazhdon këtë njerëj po se marr. Nacho është Nasip Nacho, ish ministri i drejtësisë pasi ka dhënë dorëgjë. A Bilekaj thot, pas Naçës do të ketë 2-3 lëvizje. Alibejaj. A Bilekaj. Kush A Bilekaj? Po të lutem. Mi fal, kush është? Pas Naçës do të ketë 2-3 lëvizje të tjera në qeveri. Hyll Manjani tek ministria e. Si loj shau tash. Po. Nasiç Shnapo. Nasiç po. Jep dorëgjën si ministër ja emrat i përfliten për postin e ministrit të drejtësisë. Është dhënë çelë. Roger Federer. Po. Të shpëtojmë Krisin, mbledhen 24.000 euro nga Nisma e News 24. Bravo. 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 Ja ku duan. Thaçi, Kosova në UNESCO do të aplikojmë përsëri, thot. Halim Kosova? Bravo, përsëri. Surpriza e ëmbël për zonjën Vjollca në 60 vjetorin e lindjes. Kush është zonja? Nuk e njeh zonjën Vjollca. Jo. Një tas baklava. Ok. Beliz mahnit me fjalimin për Kosovën. Ok. Prishtin Ali jam. Prishtin Ali jam. Si të ushqeni dhe kurohemi me gështenjen. Oh. Ajo është mrekullia. Avokati i popullit rekomandim kryeministrit për drejtat e policëve të burgjeve. Kanë drejt që... Po i gjë gjallë më? E? Është gjallë. Po. Prindër, ja 5 sjellje tuaja me cilat fëmijët t'ju kujtojnë kur të rriten. E. Do lexoj apo? Baba. Ristani, shkatërimi i provave për trafikantët e drogës, fytyra e shtetit kriminal Tiranës. Po ç'a ja këto mua bëte. Instant. Indeksi i çmimeve të konsumit në tetor arriti 2.1%. Ke ju thoni që gjërat duhet të ecin siç duhet. Zot. Dhe tjetra më e bukur. O zot, sa vendi mirë. Lerim Destani shpallur aktori më i mirë në New York. Për javën e filmit shqiptar. Po absolutisht. Pa pras. Nga plot një aktor që ishte u shpall më mirë. Se kjo mirë dakord, një super këngë e famshme. Kush? Ato do ta kemi pastaj. Këngën e famshme të Adeles thua ti? Po. Do duhet të presim një herë, shkojmë një herë me Dafina Zeçerre. Shumë qaf, pasaj do të vi me këtë këngë në Adeles, kështu të sjellë në formë. O, qa njarje erotizmo. Si film, si... O, qa njarje bukur. Si, aj filmi. Momente paniku kanë kaluar pasajerët e një autobuzi që u thonte nga Prishtina në Tiranë. Asen Furious fare, po. Ata pretendojnë se dy makina brënda të cilve u thonin disa persona i kanë provokuar gjatë një pjesë rrugë sa po kanë dalë. Na më tjarë, Benderhemi, na. Tuneli Kalimashit. Kishe makina sa që në ndishtin gjithë rrugës, po rrugët për makina janë faktikisht? Jo, eshin dy makina, thonë, disa pasagjerët cilët u dhëtonin fakt për shkuar në Prishtin, apo e kundër tap, në qemi qartë, qëshën cika, po bënin rrugën e Kuksit, në fakt dhe në autostrat, ta, po vinin në Tiran, atëre, kjo është e sigurta, nga Prishtina në Tiran, se po të shkori nuk do të ishte një taj gjë. Po.
po vinin pra për Tiranë dhe dy makina i ndihnin gjithkohë dhe po i bënin shenja autobusit, shoferit autobusit që ndalonte makinën. Shoferi autobusit në tensione sipër, në një atmosferë të rënduar psikologjikisht bashkë me të gjithë bashkëqytetarët. Hap çik atë. Atë dritaren e vogël. Çage. Nëse, po kur vjen kështu muzikë, domethënë gjithë autobusi është nga Veriu, ai rastisht jet nga Jugu dhe vën muzikë kështu paro, djem të vjosës. Ai pa është Pelena po plasa dia li pas Pelena. Ne bashish 100 veta në autobus të ne çu. A ke pasur ai ka do ngjë këngë të veta. Është vetë fjalë, për çefin e tij, çfarë do bëj? 8 metra rrugë. Autobusa shkojnë e vinë. E moj Sara. Nëse edhe pas kësaj përndjekje të jashtëzakonshme kanë ndaluar te karburanti i parë, kanë njoftuar policinë. Frenoi gozh. Policia ka arritur vetëm pas 8 orësh. Pas 8 orësh. Dhe ka pyetur çunat. Për ç'është i muhabet ç'? Po po të më përqef tan çunat. Si përqef, nga çmuat autobusin ndalo përqef. Po bënim çik shaka tha me një ti marr çunat, i kanë mbyll brenda dhe akoma nuk kanë dalë, ndërkohë që autobusi ka mbritur shëndoshë mirë në Tiranë atë. Do thuash ti pse e themi këtë lajm? Kot. Që nëse ndodh që dy makina t'ju ngacmojnë rrugës, nuk do thot asgjë, nuk janë fare të rrezikshëm. Nëse ju nxjerrin pistoletën është për qejf. Është po, nëse në kallash është për qejf dhe ju nuk duhet të tmerroni as pak. Po janë gjëra më normale që ndodhin. Viti 2015, tjetri nxjerr kallash tash, ka hallet e veta, ka qefet e veta. Absolutisht, pse duhet para gjyposh ti tjetrin se ka dalë në krah me makinë dhe të kanë nxjerr kallashin dhe thot ndalo makinën. Up crown, bon gati. Çka për të zbardhur si ngjarje një. Nuk e se kuptoj domosdoshmë. Po merret policia tani se dy makina donin ndalojnë në autobusin me pasagjer. Me ç'a fytyre shkon policia? Në rrugën e kufçit në autostradë. Vin shqetëson ato dy çuna me gjëra që kishin. Për çfarë valla kot? Doja kush më ndalon mua që të ndaloj. Ja dhe i ndalova. Ku ka rastë? Ke çak mak? Po rastë kot. Ç'a nuk e kuptoj. Të zbardhë ngjarje. Ç'a ka për zbardh këtu? Ti vit turp ti shqetësoni njerëzit se cili ka qef të ullëtoj si bën vetë. Qiris me miqë tanë Vodafone. Vodafone pikale për super oferta 4G plus aplikacione ndryshme dhe super oferta. Mos harroni rrjetet tona sociale për kalojnë atje po i shof. Absolutisht, na shoqëruan nga Radio 105.7. Mos harroni Med Radio, mos harroni Med.al, mos harroni Vodafone, mos harroni neve se do vim prap neze, mos harroni Lul Bashën më të madhën. Do të keni nesër, javën e ardhshme, muajin e ardhshëm. Më shpejt se më i shpejti me 4G+. Vodafone, power to you.